Në teleperformansë e qytetit të Durësit, e cila zhvillon vërpërmëtarin e saj në afersi të bankës komtare dhe hyri së portit të Durësit, është të zhvilluar një servitit trajnunse, mbi mënyrën e evakuimit dhe regullat strikte që duhet ndjekur në rraset të rënjës e papritur të zjarit në mjedisët e punës. Në këtë rrasë është imituar një rënjë zjarë dhe është përsaktuar mënyra e rimit të zonëve të paprekura, duke hapur dritare qpet, si dhe është kërkuar rrujtja gjakëtëfsis, gjatë dalis nga mjedisë e punës e numri të matë operatorve dhe punojnës të tjerë të teleperformancës. Në këtë mësim sërvitor dhe trajnuës, kanë marë pjesë zjarë fikse, personelit të cilëve ka hyrë në nërtes për dhe në kontrol vatrën imituar të zjarët, si dhe për të organizuar ndimin e personelit për qëpëtuar dhe sigurur jetën e tyre në rrasën aloge fatkesishë. Në ndim të tyre kanë shkuar ambulanca e repartit të urgjensave të spitalit rajonal të qarëku të dursit. Prezentën këtë mësim trajnuës kanë qenë dhe forësët policis të cilët në raset e tila, përveç dirigjimit të ndimës së emergjensës, zhvillojnë dhe jetimit për arsye dhe shkacit e rani së zjarëve në rase analoge. Servitja rrathës, si përpunojse të reperformansës, ashtu dhe për zjarëfikset, ka zjatë u rrëth një orë.